Turi i llogaridhënies për kryebashkiakun Veliaj vijoi në Farg. Kjo zonë sot ka edhe parkun e dytë më të madh, por sipas Veliajt, investimet do të vinë duke u rritur. Kemi fillu punë që janë bërë këto vite në Farg që s'ishin bërë prej vitesh. Zonat janë duke u formalizu, teksa mbarojnë letrat legalizimit e kemi edhe ne më kollaj që të ndahet. Kjo është legalizu, ka morë fund të shishtro rrugën. Kështu që i kam porosit edhe në buxhetin e këtij viti do ta shikoni të reflektohet. Se si një pjesë e investimeve tani do shkojnë në nivel kapilar, tani që janë rregulluar pjesët e tjera kryesore. Projekti për teatrin sipas Veliaj do të finalizohet përmes dialogut me artistët si dhe grupet e ekspertëve. Ne shqiptarët kemi treguar që kur gjejmë gjuhën, kur komunikojmë, kur dialogojmë, ne mund të bëjmë rrugë, ne mund të bëjmë paqe, ne mund të bëjmë edhe teatr shumë të bukur. Po të kërkon bashkëpunim nga të gjithë. Edhe unë besoj që mesazhi që ne japim si bashki kudo që kemi ndërhy, qoftë me negociu me artistët, qoftë me arkitektët, qoftë me urbanistët, qoftë me ata në fshat që na kanë lejuar që të mbjellim pemë, qoftë me ata që na kanë lejuar të bëjmë trotuar, të shtrojmë rrugë, ka qenë gjithmonë mirë kuptim. Në takim ishte edhe ministreja e drejtësisë Tilda Gjonaj, si dhe kryetarja e Partisë Socialiste për Tiranën Blerina Gjulameti. Sipas tyre lehtësimi i pajisjes me dokumente personale, si dhe ato të pronësisë, kanë lehtësuar investimet në këtë zonë.